Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut gjatë Forumit Rajonal Ekonomik firmosën tre memorandume për të ardhmën e vendeve. Memorandumet konsistonin për marrëveshjen e bashkëpunimit e mbrojtjen e rastit katastrofash të tre vendeve. E dyta kishte të bënte me lehtësimin e import-eksportit për të eliminuar barrierat dhe kontribuar në ecurin ekonomike të vendeve të përfshira, ndërsa memorandumi i tretë kishte të bënte me lëvizjen lirë të njerëzve dhe lejimin e punësimit të lirë në rajon, si dhe lehtësimin e procedurave të përkohshme të qëndrimit. Në fjalën e tij, kryeministri Rama tha se marrëveshja për lehtësim të njerëzve të punës për rajonin do shmangë të gjitha burokracitë. Ne do të nënshkruajmë sot marrëveshjen për lejet e punës dhe pa gjejeni. Serbia dhe Maqedonia e Veriut kanë një problem, duhet të ndryshojnë legjislacionin e tyre. Ajo që ne kemi bërë paraprakisht, ishte të thonim, e pse come to our country and have duhet që qytetarët e Bashkimit Evropian apo pse ata vinë qytetarët e Bashkimit Evropian vinë në vendet tona dhe marrin menjëherë leje pune, ka njohje të menjëhershme të aftësive e të kualifikimeve tyre, ndërkohë që për njerëzit në rajonin nuk është kështu. Pse? Ajo çka bëm në legjislacionin ton ishte që ti vendosnim në të njëjtin nivel qytetarët e rajonit me qytetarët e Bashkimit Evropian. Pra kushdo që vjen nga çdo vend tjetër, nga Kosova në Serbi, nga Maqedonia e Veriut, Bosnia e Hercegovina, Malizi, kushdo që vjen të qëndroj e të punoj të ne, ka të njëjtin trajtim juridik si qytetarët e Bashkimit Evropian. Is it normal? A është normale? Keep it like it was? Ta mbanim siç ishte? No. Të thonim jo. Jo, kur bëhet fjalë për ndonjë që vjen nga Serbia, në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri, apo në Bosnjë, apo janë asilta, atëre a i do duhet të kaloj një mal procedurash, a i duhet të japë rishpet për të marrë një dokument, sepse nuk është evropian, sepse nuk është pjesë e këti bashkimi evropian. This is what it is about. Për këtë bëhet fjalë. All the way. Dhe ne këtë e kemi bërë. Si pas Rames, bashkimi i rajonit na bën vetë fuqishëm dhe sjell të ardhurat dhe të mira për të gjitha shtetet e përfshira.